Në kuadrë të festivalit ndërkombëtar të poezisë që këtë vit mbahet për të 19-ën herë me radhë, është poeti i njohur shqiptar Bastrit Çapriçi. Këtë vendim e ka marrë juria e festivalit të së vjetëm në kryer me Selahedin Saliun, Ndue Ukojn dhe Haxhi Shabanin. Drejtori i festivalit Shaipe Morllahu tha se gjatë një konference për shtyp se çmimi në infrashri i jepet me motivacionin për vlerat e lartë artistike poetëve nga mbar bota. Me këtë rast e Morllahu lexoi edhe letrën laureatit Çapriçi dërguar drejtorisë së festivalit. Fituesi i çmimit të madh në infrashri i edicionit të 19 të festivalit ndërkombëtar të poezisë Ditët e Naimit është poeti i njohur shqiptar Bastri Çapriçi. Në ndërkohë, kryetari i jurisë së këtij festivali Selahedin Saliu tha se poeti Çapriçi është një i veçantë dhe origjinal në poezinë sot me shqipe. Si juri ne ndam këtë çmim për një poet shumë veçantë, domethënë siç është Bastri Çapriçi me këtë motivacion. Bastri Çapriçi është zë i veçantë dhe origjinal në poezinë sot me shqipe. Ai është poet i vetdijes postmoderniste dhe i diskursit urban. Poezia e tij është shumë shtresore, e shumë kuptimshme dhe shumë dimensionale, e cila na shpalos për masa të ndryshme ekzistenciale dhe gërsheton motive që ndërlidhen me aktualen, mitikën, intimën njerëzore dhe përfiton dimensione universale. Bastri Çapriçi është një ndër poetët më cilësor të sistemit poetik shqiptar. Festivali ndërkombëtar i poezisë mbahet më 15 deri më 18 tetor në Tetov.